Serbia, saktësisht kryeministri Ana Brnabić, ka shprehur rezerva për deklaratën e miratuar në samitin e së mërkurës në mes të shteteve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, në pjesën e cila ka të bëjë me obligimet e saj për zbatimin e marrëveshjes bazë, teksa një gjë e tillë ka shkaktuar një dozë të madhe të shqetësimit në Union, me që letra kryeministre serbe paraqet një situatë shumë serioze në procesin e dialogut. Ndoshta për Serbinë kjo mund të duket si diçka e dobishme, për shkak të zgjedhjeve me 17 vjetor, por Serbia duhet të di se vjen dhe 18 vjetori në ditët në vijim, obligimet mbeten. Kjo nuk do të kaloj aq lehtë në vendet anëtare të BE-s, ka thënë për el një diplomat i lartë evropian. Letra Brnabić, në të cilën ajo konfirmon se ka vija të kuqe kur është fjala për zbatimin e marrëveshjes bazë, paraqet herën e parë që ky shtet me shkrim deklaron se nuk do të zbatojë disa anele të kësaj marrëveshje. Edhe pse autoritetet serbe, përfshirë edhe presidentin Aleksandar Vucic, kanë deklaruar publikisht se nuk do të zbatojnë ato pjesë të marrëveshjes të cilat e konsiderojnë si shkelje të interesave kombëtare të Serbisë, zyrtarët nga Brukseli të përfshirë në dialog i kanë injoruar ato, duke konsideruar si deklarata për konsum të brendshëm. Megjithatë, eksperti Tobi Vogël nga Këshilli për Politikë dhe Demokraci tha se Serbia me këtë letër de facto e ka sjellë dialogun para dështimit. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë dëshpëruese duan të besojnë se marrëveshja nga Hori është e vërtetë, sepse Serbia dhe Kosova janë obliguar për të normalizuar raportet, edhe pse ekzistojnë shumë fakte që dëshmojnë të kundërtën, ka thënë Vogël për el. Ndonëse pas samitit BE Ballkani Perëndimor, është thënë se gjithë vendet e rajonit janë pajtuar për deklaratën e miratuar në samit. Mediat serbe raportojnë se Brnabić ka vënë rezerva, por siç thon ata në mbrojtjet e interesave të Serbisë, si mosnjohja dhe mospranimi i Kosovës si anëtare kombeve të bashkuara, si dhe anëtare sistemit të organizatave dhe agjensive të OKB-s. Në rezervat e shprehura nga Ana Brnabić, siç raportohet, Serbia ka bërë të qartë se Kosova mbetet pjesë integrale e Republikës së Serbisë në përputhje me rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara. Më tej theksohet se rezervat e shprehura të Brnabić kanë të bëjnë edhe me pjesën e obligimeve për zbatimin e marrëveshjes me Kosovën. Marrëveshja për rrugën e normalizimit të raporteve dhe ankesës së zbatimit, siç referohet në këtë deklaratë, konsiderohet e pranueshme vetëm në kontekstin në të cilin nuk përfshin de facto apo de jure njohjen e Kosovës, thuhet në dokumentin ku Serbia ka shprehur qëndrimin e saj. Daniel Server, ekspert amerikan dhe profesori i Universitetit John Hopkins, ka folur për sulmin e 24 shtatorit në banjë së veçanit në verit Kosovës dhe për mos publikimin e rezultateve të hetimeve të paralajmëruara. Server ka thënë se ky është nga ato momentet kur ajo që nuk thuhet është më rëndësishme se ajo që thuhet, duke kritikuar amerikanët dhe evropianët që s'po i publikojnë përfundimet e hetimeve për banjskën. Ky është një nga ato momentet në Ballkan kur ajo që nuk thuhet është më rëndësishme se ajo që thuhet. Amerikanët dhe evropianët deri më tani nuk kanë arritur të publikojnë rezultatet e hetimeve të tyre të paralajmëruara për kryengritjen e dështuar serbe të 24 shtatorit në veri të Kosovës. Në atë rast Serbia dërgoi një grup të armatosur mirë në prit ndaj policisë Kosovës duke vrarë një oficer. Serbët gjithashtu përpoqën të tërheqin policinë në një përleshje zjarre në një kompleks monastiri. Autorët synonin që ky incident të jepte një justifikim për ndërhyrjen ushtarake serbe. Me sa duket qëllimi ishte kapja e katër komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës, ka shkruar Server. Ai gjithashtu ka thënë se s'ka kurfar dyshimi për atë që ka ndodhur dhe pse ka ndodhur dhe shtoi se pyetja vetëm është se kush autorizoi një sulm të tillë terrorist, nëse ishte Aleksandar Vučić apo jo. Server ka thënë se s'ka ndonjë provë lidhur me këtë, por potencoi se dihet që Vučić është personi që i merr të gjitha vendimet e rëndësishme në Beograd. Server ka thënë se nga komploti i dështuar në Banjsk, Vučić ju është bashkuar forcave antidemokratike në rajon, duke takuar dot dikun Orbanin, Lukashenkon, Alijevin Azerbajxhanin dhe autokratët Putin e Xi Jinping. Profesori amerikan gjithashtu ka elaboruar arsyet se pse po heshtet për këto veprime të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, tuaj ka përmendur zgjedhjet në Serbi, unitetin që kërkohet nga Bashkimi Evropian për të marrë qëndrim ndaj çdo çështje dhe përpjekjen e Washingtonit për ta kthyer Serbinë nga perëndimi. Megjithatë, ai tha se mbasi një shpatull e ftohtë do ta bënte Vučićin që të punonte më shumë për të kënaqur perëndimin. Lideri i listës, doktor Branimir Nesterovic, në zëri i popullit, tha se edhe pse askush nuk u dha mundësi, ata hynë në rrethin e 4-5 partive më të forta, por ai hodhi poshtë mundësinë e bashkëpunimit me Lista Serbia kundër dhunës dhe Partia Përparimtare Serbe. Në pyetjen 1-1 nëse ekziston mundësia e bashkëpunimit me SPN në Beograd, Nesterovic u përgjigj jo duke i quajtur ata mashtrues. Ai po ashtu ka theksuar se nuk do të bashkëpunojë me asnjërin prej tyre. Kjo vlen për Beogradin dhe Republikën, tha ai. I pyetur nëse ky rezultat zgjedhor është surprizë për të, Nesterovic thot: "Kush i njeh serbët e di se surprizat janë gjithmonë të mundshme. Ne po thoshim ata që populli i njeh si vlera. Ne u bllokuam totalisht nga mediat, fushata ishte vetëm përmes rrjeteve dhe rezultati është magjepsës", tha ai. Ai tha se beson se kanë potencial për rritje të mëtejshme.
Ne nuk mund të lejojmë darje në tonat dhe të tyre. Nuk kemi nevojë për ndarje që detyrohen nga ana. Ne jemi të interesuar për ata që duan këtë vend. Ne nuk duam privilegje. Të jemi drejtor, nuk duam të tregtojmë mandate, thot Nesterovic.